është firti të razuem. Ti, ti që për të tjerët ke dashni me shumë sësa për vetën, e që dashnia me dashni nuk po të kthehet. Ti duj ata, e ata duj vetën e jo ty. E gjalla, jep gjallës dashni, por edhe të vdekurës. Po qka ti bajsh, të thash në fillim që disa njerëz nuk e meritojnë dashninë tënde. Të gjithë dëshirojmë që dashnia të na kthehet me dashni. Dashnia një anësh me dhamë. Shqetësimi emocional. Ndratuja të shkatruara dhe refuzimi shkaktojnë dhimbje. Mos hara se pas çdo shiu prap dielli lind. E ti, ti mos i shkakto vetës të hi, sepse kur e bën një gjë të tillë, edhe dielli do t'hidhërohet me ty. Mos hara. Mos hara se nuk mundesh me u kthy në kohë me bën një fillim të ri. Por gjithmonë, gjithmonë mund të shkosh përpara dhe të krijosh një fond të ri.